shumë. Ne edhe në terma t'il, edhe në nivel t'il të komunikimit e kemi pas edhe këtë mbledhje që s'më këne pasqyru vëshë mu. Do është 1000 fotografi mi nëzirë, mos më gjithë mu. Shtë që beage regjia ju ka pas problem, me gjithë një fotografi pa mu në kohën kur LDK. Regjia nuk ka problem për arsye se ty t'ka këtu live. Për 35 vjetë në LDK nuk ka kohë, moment, ose rrethon që s'më gjonë mu dikon. Vetëm sonde edhe në këtë fotografi s'më gjoni, po jam këtë protagonist. Aja që është të vërtetë është që debati uftu me kërkesë kryetarit LDK-s. Kur të flasin numrat bin deklaratat politike, se flasin numrat nuk rajnë politik, edhe gjithkund tjetër, kur dalin numrat nuk ke çka me diskutu. Kemi çfarë diskutojmë për pakazjeri, kemi çfarë diskutojmë mbi gjuhën e përdorur. Abdullah Hoti nxjerrën sipërfaqe thotë mos përputhje Hoti i kujdesur dhe duke përdorur një gjuhë më të moderuar, ndërkohë që Arben Gashi thotë skemë organizuar kriminale. A ka skemë të organizuar kriminale brenda votës së Lidhjes Demokratike të Kosovës në Mërgat, përkatësisht tek vota me post që ka ndryshuar edhe përbërjen politike, edhe përbërjen e antarëve të kuvendit në Lidhjen Demokratike të Kosovës? Cila është përgjigjja juaj?